Demokratët janë të vendosur në betejën e tyre në parlament deri në pranimin nga majoranca të kërkesave të opozitës. PD i konsideron të panegocueshme të paktën tre çështje: amendimin e ligjit për dekriminalizimin, amendimin për funksionimin e komisioneve hetimore, që i heq mundësinë majorancës për bllokimin e tyre, dhe së treti, zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese për mandatin e deputetëve Koço Kokdhima, Valentina Leskaj dhe Raki Psuli. Nëse këto kërkesa të PD-s nuk kalojnë në seancë plenare, atëherë PD do të pamundsojë zhvillimin e seancës duke e bllokuar punimet e kuvendit. Dy amendamente që ne kemi paraqitur në parlament, një që lidhet me ligjin për dekriminalizimin, amendamenti i dytë lidhet me funksionimin e komisioneve hetimore. Pika tjetër, po kaq e rëndësishme, e diskutuar nga grupi, është ajo e zbatimit të vendimeve të gjykatës kushtetuese. Të rastë kur tre deputet majorancës kanë përfituar haptazi fonde publike, nëse do arrihet deri aty sa të shkelet dhe rregulloria, pastaj sigurisht që qëndrimet tona do të jenë të njëjta, bllokim seance dhe reagime në përshtatshmëri me vendimet që do marrë majoranca. Por edhe nëse këto kërkesa kalojnë në konferencën e kryetarëve, demokratët nuk mund të pranojnë që këto propozime mos të miratohen në kuvend. Kërkesa jonë parimore nuk është thjesht futja në kalendare këtyre çështjeve, është miratimi këtyre çështjeve. Mbledhja e grupit parlamentar demokratë u zhvillua me dyert të mbyllura dhe zgjati rreth 2 orë. Mësohet se në grup është diskutuar për reagimin e opozitës në seancë, ndërsa është kaluar pa debate, por nuk munguan sugjerimet. Deputeti Astrit Patosi mësohet se ka propozuar qëndrim të prerë në raport me marrëdhëniet me komisionet kuvendore, ku është shprehur që nëse bojkotohen komisionet e përhershme, të bëhet e njëjta gjë edhe me komisionet hetimore. Ndonse u konsiderua qëndrim i drejtë, kryetari Basha mësohet të jetë shprehur se këto komisione kanë qenë kërkesë e Partisë Demokratike dhe nuk mund të mungojë opozita. Në mbledhjen e grupit të PD-s, u vure mungesa ish kryeministit Berisha.